Radio Kosova FM në frekuencat 95.2 dhe 90.8 me mua Delina Derakun dhe emisionin In Session. Këtu me mua është Djellza Glogu, përshëndetje Djellza, mirë se erdhe, faleminderit që e ke pranuar ftesën. Mirë se ju qeta, faleminderit juve për ftesën, është kënaqësi për mua. Faleminderit. Atëherë me Djellzën po e përmenda që kemi me fol për zhvillimin social dhe emocional tek fëmijët edhe se sa i rëndësishëm është. Po hymë një herë në temë, si ndikon zhvillimi social dhe emocional i një fëmije në shëndetin mendor dhe përgjithësi në mirëqenje e fëmijëve. Atë Adelina, për para se të flasim për ndikimin, të flasim një herë se çfarë është zhvillimi social dhe emocional. Atë zhvillimi social përfshin aftësit që ka fëmija për me ndërveprume të tjera, që mund me qenë komunikimi, bashkëpunimi, empatia, aftësit prosociale dhe shumë aftësit tjera. Në anën tjetër kemi zhvillimin emocional që është aftësia e fëmijës për mi kuptu, identifiku dhe mi menaxhu emocionat që ai ka. Duke bërë një përshkrim të shkurtë të kësaj, arrina me konkludu që sa më të zhvillume këtu aftësi, padyshim që kemi një mirëqenje më të mirë psikologjike të fëmijëve. E cila është arsyeja? Arsyeja është për shkak se momentin kur fëmija arrin të ketë marrëdhënie të mirë fillimisht me veten dhe të krijojë raporte më të mira me të tjerët, e ka shumë më të lehtë pastaj që të ndërveprojë me ta, të ndaj qoftë lodrat, qoftë çfarë lloj gjëje që ju kërkohet. Në anën tjetër, kur ndodhet përpara situatave të cilat mundet me qenë sfiduese ose konfliktuose për fëmijën, atëherë ai arrin të zgjidhë këto konflikte në mënyrë më të shëndetshme, për arsye se arrin me menaxhu emocionet më mirë. E momentin kur fëmija arrin me menaxhu emocionet dhe zgjidh këto konflikte në mënyrë të shëndetshme, normalisht që gjithçka që përcjell është emocione pozitive, më pastaj emocionet pozitive na përgjigjen me një mirëqenje më të mirë psikologjike. Edhe kur të mësohemi në fëmijërim i bua ato, mandej kur të rritemi, veç ja kemi marrë dorën shumë më mirë dhe bëhet shumë më lehtë. Andaj na vazhdimisht e përmendim se si vitet e para të jetës janë jashtëzakonisht të rëndësishme, duhet me theksuar dhe ritheksuar të gjitha këto aftësi, fëmija i fiton në vitet e para të jetës dhe mbi të gjitha e i mëson gjatë edukimit të hashëm, më saktësisht kopshtet, për arsye se realizohen aktivitetet të tilla dhe i kërkohet fëmijës të ndërveprojë me fëmijët e kopshtit, kështu që janë aftësi të cilat mësohen. Po a ka mosha caktuar ose momente të veçanta në zhvillimin e fëmis për cilat pra prindrit edhe kujdestarët duhet me qenë ma të vedeshëm, me i kushtu pak ma shumë vëmendje ndoshta? E qartë, Delina, është shumë e vështirë të themi për një moshë të caktuar, për arsye se përgjatë zhvillimit të fëmijës ka periudha të cilat janë më delikate, kisha më thonë më atë, përse sa është një moshë e caktuar. Periudhat janë delikate dhe janë të ndryshme. Tu fillo prej viteve të para të jetës ku kërkohet që fëmia të ndohet nga prindi për arsye të ndryshme. Qoftë për arsye se prindi fillon punën, qoftë për arsye se prindit i duhet me pas një shpëtje prej fëmijës, një udhëtim zyrtar apo çfarë do lloj tjetër, tjetër ndarje. Në anën tjetër kemi fëmia kur fillon kopshti, domethënë që nga vitet e para të jetës ai kemi disa sfida të sa ti ka lënë fëmia. Përveç kësaj, janë edhe disa periudha tjera jashtëzakonisht delikate ku është mosha 6 deri në 12 vjet, më saktësisht është fillimi i viteve të para shkollore, klasa apo deri te klasa e 5, ku tani fëmia kërkohet më shumë përgjegjësi, kërkohet ju përgjigjet autoritetit. Domethënë disa përgjegjësi shumë më të mëdha që për fëmin mund me qenë sfiduese. Më pastaj kemi edhe normalisht moshën e adoleshencës, që është pastaj periudha tjetër e cila është mjaft delikate. Përveç moshave ka situata specifike që janë delikate, që mund me qenë ndryshimet familjare, për shembull humbja një antarit të familjes. Prandaj prindrit duhet me qenë vigjilant pothuajse gjatë tërë kohës, për arsye se gjatë jetës, jeta është dinamike dhe gjithmonë ndodh diçka, mirë po nështa fokusi kryesor është të këto ndryshimet që ndodhin më të mëdha, si që është fillimi kopshit, ose klasa parë, pasaj klasa gjash, pasaj shkojnë të vërstisu normalisht. Edhe në fakt në duke se thonë që
edhe zakonisht tini në krit dikush pra që u bonon edhe që fëmijët ju kanë rrit edhe që thonë shijoj se mandi çdo ditë shkon të u bo ma e vështirë, ndoshta adoleshenca ma e vështira, po mandi edhe kur rritën janë hallet e tjera edhe duket se prind nuk janë asnjëherë rehat me fëmijët. Po më duket nuk ka pështem të kësaj punë është një fat cikli që veç vazhdan. Po besoj që edhe prindrit pasaj mësohen edhe adaptohen me këto vështirësi, edhe ma tepër që vështirësia bëhet më e madhe është fakti që prindi mësohet me qatë vështirësi, ma ndaj veç kur përballet me një tre, ajo jo duket hala më e madhe. Më e madhe. Po gjithsesi ndoshta kur thjesht i mësojnë fëmis në moshë të hershme qito që përna i tregën, ma ndaj vetë është ma letë edhe për fëmin me u përballë me to. Definitivisht po, momentin kur fëmija arrin e menaxhu emocionet e ti, e ka shumë atlet për me u përballë me të gjitha situatat të cilat përballet, qofshin situatat sfiduese se realisht, të gjitha ato situata të cilat i përmendëm janë situata sfiduese për fëmijën. Kështu që një fëmijë me sjellje me aftësi inhibuese që nuk kupton me frenimin e sjelljes së tij, edhe me vetë rregullime ka shumë atlet mandej me u përshtohet me krejt situatat e reja të cilat po ju prezantohen. Po si mundemi me imbështet, si munden prindrit pra në këtë rast me imbështet ose kujdesarët që fëmijët me pas këtë zhvillim të hershëm, që të shëndetshëm që ne po e thojmë? Prindrit dhe kujdesarët luajnë një rol jashtëzakonisht të rëndësishëm në mirëqenien psikologjike të fëmijës edhe ka... Normalisht ka shumë mënyra, po më përmenin është tri pikat kryesore që pastaj besoj edhe gjatë kohës vazhdim kena me i zbërthy. Mirë pa jo se çfarë unë konsideroj arzakonisht të rëndësishme është një mjedis i sigurt. Fillimisht i ofrohet fëmijës një mjedis i sigurt, ti siguroj për vetëm siguri fizike, mirëqenje fizike, ti sigurohet edhe një mirëqenje tjetër e cila nuk kupton që fëmija të ndihet i lirë me fol për mendimet edhe ndjenjat e tij. Të jetë një vend ku nuk gjykohet për mendimin që ai ka ose për ndjenjen që realisht ka, përveç kësaj, komunikimi i hapër dhe i sinqert. Është gjë e cila duhet me u bë kulturë, nështa familjare, mënyra që fëmijët edhe prindrit kanë me komuniku njani me tjetrin. Në moshë të hershme është vështirë mi thonë fëmijës komuniko hapër, mirë pa jo se çfarë duhet të bëjmë prindrit, është që vazhdimisht të kenë komunikim të hapër me fëmijët, edhe prindrit në mes veti, po edhe me fëmijët, në mënyrë që fëmija të arritë ta modelojë atë komunikim të hapër. Për shembull, na shumë raste kemi kur prindrit kanë një festë ose kanë me dalë dikon edhe zakonisht i thonë fëmijës të rënë shtëpi son ku më shku te doktori. Edhe realisht fëmija mund me ngjall shumë mangë, përderisa mund me pas një komunikim shumë të hapër dhe shumë të sinqertë, më thonë që ti sot do të më qëndruan shtëpi me kujdestuan, për arsye se na kemi një festë kështu. Kështu, edhe që spjegot pse fëmija po lihet vet. Jo gjithmonë të krijojnë këto ankthet fëmijës sikur te doktorë se fëmi, na nuk e din as çu shpërjeton fëmija ose ç'a percepton fëmija ose a ka prindi jetën në rrezik, na nuk jena në brendsinë e fëmijës. Edhe pika e tretë që është jashtëzakonisht e rëndësishme është rutina e shëndetshme e fëmijës. Këto janë tri pikat kryesore të cilat mendoj që prindrit duhet me u fokusu. Rutina e shëndetshme përfshin edhe një gjum me orar i cili është strekt, edhe ushqyerje, aktivitete fizike, përveç këtyre edhe aktivitete që mund me qenë kreative, të kalohet sa ma shumë ku kualitative në mes prindërve dhe fëmijëve. Po edhe veç dishta me undoj të ajo që e tham, pra që me shkaktu angth, diçka që mduket tash shumica e bojnë normalisht, gjithmonë në të mirë të fëmijëve, është që kur kanë shku në punë ose kur dalin, kjo është që ju ikin fëmijëve. Fëmija nuk e din çka ka ndodhur, nuk e din a e ke lënë për gjithmonë, a ku ke ika, çka ka ndodhur, kështu që kjo sikur teknikë që përdorin që fëmija mos me qajt, në fakt i bën shumë adom se fëmija më nën çveç e ke braktis. Edhe fakti që fëmija po çon se ti po shkon punë, automatikisht tregon që më herët kanë ndodhur një situatë e tillë ku prindi vetëm është dukë dhe është kthy pas një kohe, edhe fëmia konsideron zhdukje, e konsideron praktisje, nuk arrin fëmia me perceptu sikur prindi ka shkuën punë dhe ka kthy prapë ton. Po nëse i tregojmë dikure e thjesht e kupton. Ajo se çfarë unë u tham prindërve është përpara se të
Par pas ta marrë vendimin për me fillu punën, është mirë t'i bëjnë disa plane të cila do i ndihmojnë fëmijës. Edhe ajo se çfarë thamon është që, okay, a thuj fëmijës sikur po shkon punë, edhe shko për 2 orë ose 3 orë jashtë shtëpisë, edhe ktheu derisa fëmia të arrinë me kuptu që okay, ti ke më kthy, edhe vazhdimisht shko duke rritur orën që qëndron jashtë derisa bëhet orari i punës, në mënyrë që faza adaptuese të jetë më e lehtë edhe të kemi një marrëdhënie të shëndosh prindër fëmijë, për arsye se na e dim se faza tashuese sa e rëndësishme është, edhe në këtë rast mund të krijojmë një fazë e cila është një tashëm jo të sigurt që indikon. Një tashëm jo të sigurt që pastaj fëmia arrin me çaj, vazhdon të çaj në mënyrë të vazhdueshme, pastaj është edhe kopshti ku fëmia prap ka me vazhdu me qajt. Kështu që prej fillimit është mirë të kryohet kylloj komunikime dhe kylloj shkputje e cila është e shëndachme. Po vazhdojmë edhe me Nikoang edhe këthemi pasta edhe me vazhdimin e intervistës. Kemi edhe shumë pytje dhe shumë informata, kështu që rrini në frekuencat e Klan Kosovës. Është koanga e Princit, When Doves Cry. Ishim me Princin dhe këngën When Doves Cry. E tash jeni me Mudelinën edhe Djellzën të diskutu pra për zhvillimin social edhe emocional të fëmijët. Diskutu me Djellzën përpara për disa sfida. Tash po du mundohet specifikisht pra Djellza cilat janë disa për këtyne sfidave që fëmijët zakonisht përballen në fazat të ndryshme të jetës. Realisht që shë përmendëm edhe gjatë këngës është që sfidat janë të pashvangshme edhe janë të pahabitushme në një farë forme. Tu fillu prej sfidave që përmendëm më herët që është fillimi i kopshtit që për fëmijët është një sfidë realisht e madhe edhe është ajo faza adaptuese në kopsht që përjetohet jashtëzakonisht shumë rënd jo vetëm prej fëmijës, mirë po edhe prej prindit se kemi shkputje nga të dy palët. Në anën tjetër, sfidë tjetër të cilët e hasim është fillimi i viteve shkollore ku përveç vështirësive për krijimin e raporteve me të tjerët edhe për menaxhimin e këtij situatave që po ju shfaqen, mund me pas sfida që fëmijët me pas në lecem, në shkrim, edhe kjo mandej veç ja vështirëson edhe më tepër për adaptimin që e kanë me klasën e parë, 2-3 ose varësisht se fëmia në cilin stad është. Në anën tjetër janë edhe kur flasim për marrëdhëniet sociale të sa janë jashtëzakonisht e rëndësishme, mirë po në anën tjetër, mund me qenë sfit për fëmijën, për arsye se fëmija mundohet për para situatave të cilat janë bullizuese për të, ose kur fëmijët jetë arin me diskriminu, dhe me thonë janë sfita të cilat janë të pajvitushme, edhe prindrit, kujdestarët, mirë po edhe ne si profesionistë të shëndetit mendor e kuptojnë arëncin, i vrejnë adalimet të fëmijët, mirë po intervenimin nuk mundet me qeni drejt për drejt, në përmjet misë, dhe ajo asë qëfar është pak e vështirë, kisha me thonë, është fakti që fëmija përbalet me vështirësi të tila, me sfidat të tila, mirë përnoa në tjetër mundet me i manifestu, ose mundet prindrit me i vrejt në pas një periudhe të caktuar kohore, pra arsye se ka fëmijë të cilët nuk ish faqen me ndjerë sjelljet. Ajo asë qëfar ne ju themi prindrëve në mënyrë të vazhdueshme është që duhet të jemi vigjilant ndaj ndryshimeve që fëmijët mund të kenë, ndryshimet në sjellje, për shembull, sjelljet nëse fëmija më herë nuk ka shfaqje dhe agresive, tani ka fillu të shfaqje dhe agresive, tërheqjes sociale, dhe më thonë nuk merë pjesë në për aktivitete të cilat që ma herët ndështë i ka bo. I ka bo, dhe më thonë, këtu është ideja, më pasaj e ndryshime që mund me qenë me ushqyër, janë mund me pas me ushqyër shumë pak, ose shumë se që ushqyër ma herët. Pashtë e njëta me gjumin, mund me pas shumë pak urgjëm, ose në të kundër mund me bo shumë urgjëm. Pra ndaj, prindrit janë ata të cilët i vrejnë ndryshimet, edhe ajo si çfarë u themi prindërve, se kur i vrejnë këto ndryshime, të cilat po janë të vazhdueshme, atëherë duhet të shohim edhe të kërkohet të shtandime profesionistëve të shëndetit mendor. Kisha dalë, mundohet të kopshti pak, unë vetë për veti, sot e kësaj dite e urej kopshtin, edhe kom kështu si fobi, sa vjetë jom konë korë, nuk jom adaptu, dhe me thonë edhe për mamin ta më është kështu një të merë, ka vazhdu më ndej edhe me vlonë, pëse është ka që vështirë kjo pjesa e kopshtit, është ndarja, është klasa, qëka e bën ka që të vështirë?
Realisht, duke u bazu në përvojën klinike, mirë për edhe në evidencë shkencora, ajo se qëfar për e bën realisht të vështirë është ndarja ka prenderet, ose ndarja nga kujtestari, vashë se cili është raport ose figura ta shuse për fëmijën. Ajo se qëfar u them prenderve mirë po edhe menagjereve të kopshit është që të krijohet një plan kur fëmija të filloj kopshten. Të mos filloj fëmija kopshin me 8 orë që ndrem, po të filloj me 2 orë që ndrem, më pastaj ka 2 orë që të bën 3 orë që ndrem, 4 orë, më pastaj të arrim me një 8 orë ose një oral më të gjatër. Pra arsye se nëse fëmija deri në atë moment që janë bërë 3 vite ose 4 vite që ka qëndruar vazhdimisht me figurën ata shose, të largohet për 8 orë është stresuese, përveç fakti që është stresuese sepse nuk e ka prindin afër, figurën ata shuse afër, është stresuese sepse po ka shumë shokë dhe shoqe të rritë të cilët kë nuk i nje, po ka figura të cilat janë autoriteti për të cilat nuk i nje dhe mundet mi perceptu si kur mund me qenë rrezik për to, pavarësisht që nuk është rrezik mirë, po për drisa është figurë re, fëmija mundet me perceptu si të tillë, prandaj është e vështirë. Edhe për me bëm atlet është kjo ndarja graduale, shkëputja graduale dhe është shumë e shëndetshme. Kemi pas raste kur prindet kanë tregu sikur për përmend edhe ti sikur asnjëherë nuk është adaptu, në anën tjetër këto janë tantrumet të cilat fëmia i ka dhe edukatorët edhe prindit dorëzohat, domethënë nëse fëmia fillon të qan, realisht më tepër është shpërthim emocional në psikologji si revolt, si tantrum, edhe atëherë çka ndodh është që prindi dorëzohet, ju ose do gjej tu çaj, çdo edhe e merr. Edhe kur të nesër të dorëzon në kopsh, fëmia nëse ka çaj deri në kaluar 30 minuta tash ka me çaj 31 minuta, se edhe që prindi ka me shkumë marr, domethënë një farë komunikimi që e bën përmes vajit, sepse ai mundet të mos kejë gjutë të folër dhe e bën përmes vajit. Prandaj, edhe prindet duhet me bu pak zemërfort në këtë aspekt, edhe me pas një par bashkëpunimi midis prindit, edukatorës dhe menaxherës të kopshit, pa të krijohet një farë komunikimi dhe një farë plani mënyrë që të vlerësohet të tri palëve. Pos edhe në fakt të adaptusen. Tu njës prej përvojës personal. E di pra që muami thike që më ndeje dhe mësuset normal, është e kuptushme se i kanë edhe 30 fëmijë tjerë ose edhe 20 fëmijë tjerë dhe normal që nuk munden me u marë mandej me një fëmijë. Edhe kjo më duke që pak në vendin tonë e vështirëson se numri i madh i qerdheve ose kopshteve publike ka fëmijë shumë edhe janë veç dy mësuese për shumë fëmijë edhe normal që nuk munden pastaj me u marë me tantrum ose me një revolt një fëmijë që qanë për 30 minuta, që mandej ishte edhe fëmijët e tjerë me qajt. Kështu që kjo më duke të bën edhe pak më të vështirë mandej gjithmonë. Shumë e vërtet. Prandaj në ndërtakimet e para kur prindja dhe edukatorja kanë, është mirë të flitet për këtë temë, më thonë për tantrumet edhe për fazën adaptuese që fëmija mundet me pas. Ka fëmijë që janë adaptuar për 2 ditë, ka fëmijë që janë adaptuar për 1 javë, ka fëmijë tjerë që janë adaptuar kur i nevojitet 1 muaj, 2 muaj edhe vetëm kërkon një angazhim më serioz, më plot në këtë mes. Po më kujtu tash edhe një pyetje se tezja kur e morr vesh për çka po flasim. Tha, pyetë tha se mbesa asaj, do të thon tash sa ka fillu kopshte. Edhe u kon fëmijë shumë i qetë. Dhe tash ta ka fillu tha u po shumë agresive, tha po ka fshan, po thjesht u po agresive, tha dhe po përdor kështu gjuhë që nuk e kam një ma herët. Edhe kjo është mandeja, shqetësohen prindrit edhe për këto, kur prej një fëmijë ndoshta qetë ose që nuk ka bo sjellje të caktuar, mbrana një javë thjesht ndron fëmija mjaft shumë. Është qetësuese, jo vetëm për prindërit, mirë po edhe për edukatorën, për arsye se ajo veç po e shën ndryshimin e fëmisë, mirë po ajo se që ndodhën dy gjana, dhe më thonë, fëmija mundet me ndryshu sjelljen për arsye të ndryshimit që ju ka ndodhë, ndryshimi rutinës, ndryshimi autoritetin, ndryshimi i pjestarve të cilët janë pjesë e familjes së ti, dhe më thonë, është një familje e re, kisha me thonë, në anën tjetër është fakti që fëmijët modelojnë, edhe në kosh mund të kenë fëmijë që përdorin një gjuhë të papërshtatshme, për arsye se jo të gjithë familjet janë njësoj. Po. Në anën tjetër ka fëmijë të cilët mund të kafshojnë, që shpërnande dhe për arsye se ata e mësu që ashtë, funksionojnë që ashtë, dhe me thonë. Edhe në kapsht e bëjnë të njëjtën sjellje si kur e kam bënë në shtëpi. Prandaj është
kopshte ndoshta pikën më të vështirë dhe më delikate kisha më thonë ka faktin që fëmijët modelojnë. Mirë po ana pozitive është që fëmijët modelojnë edhe shumë sjellje tjera pozitive, mirë po fokusi normalisht e mani sjellje e tillë frasë se është më tepër dominuante dhe merr totalisht vëmendjen tonë. Po në anën tjetër gjatë ditës fëmia na tregon edhe shumë sjellje tjera pozitive të cilat i ka fituar në kopsht. Gjithmonë është më mirë kopshti sesa mos më shkon kopsht. E rekomandon apo jo? Nuk diskutohet, domethënë gjithmonë themi që vitet e para të jetës janë kruciale për zhvillimin social emocional të fëmijës, edhe ne rekomandojmë që nga mosha 3 vjeçare fëmia të fillojë kopshtin. Për arsye se po flasim për të njëjtën fazë adaptuese, domethënë është shumë më lehtë një fëmijë i cili fillon me 3 vjet kopshtin, për dallim prej një fëmijë i cili fillon me 5 vjet. Edhe faza adaptuese e fëmijës që fillon me 5 vjet është shumë më e vështirë se e fëmijës së cili është 3 vjet. 3 vjet. Po çka munden me bë prend pra më ndihmu fëmijët në këto faza? Jo veç te kjo e kopshtit, mirë, por në përgjithësi këto fazat ose sfidat që i përmendëm pak më herët. Sfidat janë të ndryshme. Mirë po, e përbashkët e krejtë kësajnë është nështë asë që kësha me rekomandu të prendrit. Përveç të bëj një dëgjem aktiv që nuk kupton të jenë sy e vesh si pas gjuhës së popullit të fëmija, ta dëgjojnë se qëfar për thot. Në momentin kur fëmija të regon se qëfar për e shqetson, qëfar për e pengon, të mos themi se kjo nuk është asgjë, do të thonë, t'ja validojmë djenja, se çfarë është për të sfiduar se mund të mos jetë për ne si të rritur. Ajo është e kuptueshme. Mirë, po në anën tjetër të arrim ta kuptojmë se si po ndjehet dhe t'ja validojmë djenjat. Në anën tjetër, prindrit duhet të jenë mbështetje, t'i ofrojmë mbështetje emocionale. Ma herë të përmana edhe komunikimin në hapër dhe të sinqeri, cilë është jarë zakonisht i rëndësishëm, e në këtë pikë është na futet prap komunikimi sinqert. Pra arsye se me një komunikim shumë të hapur dhe të shumë të sinqert mundohesh me pyetë fëmin çka po të qetëson, çka mfal, çfarë po ju qetëson, çfarë po të bën mundi çështo, çka ka ndodhur sot, çka ka ndodhur sot, pyetje të ndryshme. Pyetje të ndryshme të cilat e nxisin fëmijën të flas për mendimet edhe ndjenjat e tij. Ose të saj. Në rrasë se ne nuk mundohemi të kuptojmë se çfarë po ndjen fëmia, ai nuk kam na tregu një vas një herë. Nuk është që fëmia e merr hapin e parë. Jo, nuk mund. Kemi shumë rrall fëmijë të cilët e bëjnë këtë. Në shumicën e rasteve fëmijët presin që prindi ta pyesë çfarë po ndodh. Se ndoshta nuk është edhe fëmia i vetëshëm çfarë realisht është duke ndodhur, po ka diçka që po e shqetëson, pavarësisht që nuk i ka vendosur emër, se fëmia nuk arrin me perceptu çka është rrezik edhe çka jo, po flasim për fëmijët më të vegjël, mirë po në anën tjetër ka diçka që e përshëtson dhe prandaj ne duhet ta nxisim. Faleminderit Dilza, këshilla të vërtet mira dhe kështu habita tu përfshi. Po shkojmë edhe me një këngë edhe mandej vazhdojmë prap, është Love and Money, Strange Kind of Love. Jeni në frekuencat 95.2 dhe 90.8 me emisionin In Session, jemi me Dielza Glogun, psikologe klinike, tu fol për zhvillimin social dhe emocional të fëmijët, të diçka që pëdu munoj Dielza që vitet e fundit u bo shumë e madhe dhe shumë mirë që e ka mri një vëmendit të til, është inteligjenca emocionale. So është e rëndësishme në balafaqimin e sfidave në fëmijëri, pra, se është ka që rëndësishme inteligjenca emocionale? Atëherë inteligjenca emocionale fillimisht është aftësia e individit të njohë emocionet e veta dhe të tjerëve dhe si të tilla ti arriti menaxhoj ato. Është jashtëzakonisht e rëndësishme për arsye se nëse fëmija arrin me identifiku emocionin e vet, atëherë ka shumë më të lehtë ta menaxhoj ato. Momentin kur ai arrin ti menaxhoj emocionet e veta, mandej përballa me situatën sfiduese është shumë më e lehtë, për arsye se është më javë të mendoj, të arsyetoj dhe jo të veproj në mënyrë emocionale për ballë situatën në të cilën ndodhet. Momentin kur fëmija arrin të arsyetoj situatën, edhe situatës sfiduese kam ja jap një farë një lloj arsye për çka ka ndodhur. Mirë, po në anën tjetër mundemi u përballë në situata konfliktuese, edhe këto e njëjta vlen kur fëmija arrin me identifiku emocionin edhe nuk vepron në mënyrë emocionale, po arsyeton atë që është duke ndodhur, ka tendencë të bëjë një zgjidhje të konfliktit në mënyrë të përshtatshme, në mënyrë më konstruktive, që rrëdhimisht kjo ka më bë të ndihet mirë me veten pastaj se si arritemi a doa në një situatë të tillë, edhe gjitha kjo pastaj përkthehet në një mirëqenie më të mirë psikologjike. Prandaj është
në fokus inteligenca me zhvillu inteligencë. Ideja që fëmija merrit me identifiku emocionet e veta. Prandaj në mënyrë të vazhdueshme ne nxisim prindërit, inkurajojmë prindërit që të flasin për emocionet edhe për ndjenjat me fëmijët e tyre dhe ti arrin të identifikojnë ata. Momentet të tilla mandej zhvillojnë edhe aftësitë të tjera, siç është vetrregullimi edhe sjelljet inipuese që i përmenda më herët. Mandej me zhvillimin e këtyre aftësive normalisht e krijojnë situata sfiduese dhe situata konfliktuese kanë më qenë shumë më të lehtë të zgjidhshme. Edhe shojmë pra në përgjithësi fëmijët që janë ma qetë edhe në përgjithësi pra e kanë ashtu personalitetin që janë pak ma qetë, ma ndë edhe kur rritën zakonisht e kanë janë sukseshëm edhe din me u përball me situata, se dhe me thonë edhe kur je fëmijë ma ndë kur rritër ki mu përball me një shef ose me një shok ose me qka do që thjesht ana jote emocionale nuk është gjithmonë e nevojshme në situata të tila. Për këtë arsye është kaq e rëndësishme. Mirë, po në anën tjetër çfarë duhet më përmend është që edhe një fëmijë i cili nuk i ka këto aftësi jashtëzakonisht të mira, është e mira sepse mund të zhvillohen, vetëm duhet t'ju kushtohet rëndësi dhe të punohet mbi të. Po, për këtë arsye mirë pra që është kurvon për me punu mbi. Edhe kur rritesh mundesh me punu. Po, vetëm vesh po. Me shkute psikologu, ja u rekomandojmë të gjithëve. Po në anën tjetër si munden, duket që pak me inteligjencën emocionale shkojnë si barabart mandi edhe vetëvlerësimi ose vetëbesimi pak më i lartë tek disa persona. Qysh munden prindrit me rrit ose me kultivu një vetëvlerësim edhe vetëbesim të fëmijët? Delina, që ato që i përmena ma herët kanë ndërlidhje me vetëvlerësimin edhe vetëbesimin për arsye se fëmija kur arrin me u përball me situata sfiduese në mënyrë të përshtatshme, ai ka me vlerësu vetën. Rrjedhimisht kemi një vetëvlerësim më të ngritur, që nuk kuptan pasaj kemi edhe vetëbesim të ngritër, pra që se fëmija fillon e beson në aftësi që ai ka, pra ndaj ka ndërlidhje në mes këtyre gjanave. Mirë po, në anën tjetër që a do të me pas parasysh është që prindrit se si mund të ndikojnë në këtë pjesë, kisha dashur mund dalë. Mënyra se si prindrit mund të ndikojnë është duke i vlerësuar dhe përpjekjet më të vogla të fëmijës. Nuk po them të vlerësojnë arritjet që fëmia ka, mirë, po përpjekjen e vogël, qoftë edhe përpjekja për me u largu prej një situate e cila nuk është shumë e përshtatshme. Vlerësoni përpjekjet që fëmia ka. Më pastaj ajo se çfarë un them edhe ngrizoni në mënyrë të vazhdueshme është modelimi. Prandaj them që bëhu një model pozitiv për fëmijën tënd, që nuk kupton përdore të një gjuhë mirë njohje ndaj vetes në mënyrë që dhe fëmia kur të rritet do ta përdorë të njëjtën gjuhë për veten. Edhe e treta padyshim është që më mundumi sa vencu deklaratat e fëmijëve. Ne kemi shumë fëmijë, un s'jam i mirë në sport ose un s'jam i mirë në matematikë ose kemi vazhdimisht unë s'jam, mi sa vencume, unë jam shumë e mirë në, të më thonë, unë jam e mirë në matematikë, unë mund t'ja dalë shumë mirë në me një sport caktum, të më thonë, të shojmë anën pozitive dhe të përdorim një gjuhë pozitive, mirë po këtë fëmijët nuk mund ta bëjmë vetë, do të thonë kërkon një farë shtyse nga dikush që është më i rritur, nga drasë, nga kujdestari apo nga prindërit. Edhe jo me i thonë ndoshta fëmijës që thuj unë jam i mirë ose unë jam i mirë matematik, po në anën tjetër ty si prind në këtë rast me dëgju që ti flet vazhdimisht keq për veten ose në mënyrë negative për veten. Ose ja vendos fëmijës pa faktin që nuk është shumë e mirë në matematikë. Jo, atë ja qesim pa faktin që është shumë e mirë në gjuhë shqipe. Jo, në qenë mirë në matematikë. I vendosin pa diçka që fëmija është i mirë në. Edhe duke ja vendosit mua në pa, fëmija ka me fëmija përdojë deklarata pozitive për vetën. Diçka që kom pa dhe që mu ka duke shumë e mirë, kështu me ndoa nuk e di a e ka provu dikush ose qka do, mirë po e kom pa dikun në një shkrim qështu që nana në këtë rast e ka marë një lodër të fëmijës, edhe lodrës i ka thonë për shambull, a e ke pa sa mirë i ka bo Delina dhe tyra cët, ose a e ke pa sa mirë ka pas të rudhomën, edhe të regoj ke qysh në këtë rast të i thu pak jo direkt kur është fëmija pak ma anash, mirë po me të dëgju, edhe të regoj ke qysh fëmi si ka qesh aq shumë ftyra, ose mi thonë nëse e ka një kafë shtëpio, ke pra me diskutu me të që për fëmijën, edhe në këtë rast kur fëmija dëgjon që ti i ke ato mendime për të, fillon mi besu që okay, unë në shtap për një me, jam kaq e mirë, se kur nuk e dim, ose kur prindin këtë rast nuk ta thët, ti nuk e ku me dit vetë që je mirë, ose e ke bot diqka mirë, që më ka do kështu shumë e thjesht, mirë po shumë efektive, nuk e di pse, më ka do ke mirë.
po them mone që fakti që ti e vlerëson edhe përpjekjen më të vogël fëmis nuk ka se si me pasje të ndikem. Po e mirat e na jena që familjet jena pak në familje më të mëdha, kështu që e kena luksin, është ajo veç për mi fol arushës, po, po edhe për mi fol të tjerëve, ose qoftë edhe me një telefonat me një person të afër. Po. Hey, so Delina u kon shumë mirë, so Delina kish performu shumë mirë në shkollë, so Delina kish naj shumë mirë në shkollë, ose edhe përpjekjen më të vogël, so Delina vetë u ardhën në shtëpi, so Delina vetë ka u hap derën, të filluar dhe prej gjonave shumë thjeshta, shumë thjeshta, so Delina vetë ka mbush gotën me ujë, domethënë tu vlerësoj çdo përpjekje që fëmia bën. Po, a ka stile të veçanta të prindrimit, pra, që thjesht munden me qenë ma efektive, që prindrit pra mandej me thjesht me pas një zhvillim ose rezultate pozitive të shëndeti mendori fëmive? Delina, unë nuk përdu me ndoa stilet e prindrimit si që janë të ndoara, mirë pa jo se që farë duhet të themër se të gjithë prindrit të cilët ka një qasje korrekte ndaj fëmijës, një qasje, një komunikim të qetë me një gjuhë pozitive, një komunikim i cili ja mundson fëmijës të ndihet i sigurt dhe të ketë besim. Në anën tjetër një prind i cili është i orientuar drejt nevojave dhe dëshirave të fëmijës, po në anën tjetër ka rregulla të cilat funksionojnë. Ka me pas në kemi arzakonisht të madhë në mirëqenjen psikologjike të fëmijës, për dallim prej një prindi i cili është kontrolues vazhdimisht, ka rregulla strikte, ka dënime, do me thonë, është gjithmonë del në pajo ana negative e gjanave, kështu që pra ndaj them që stili prindrimit i cili ka ma tepër një qasje pozitive, është orientuar nga dëshirat dhe nevojat e fëmijës, i ofron komunikim të qetë, me një gjuhë pozitive, normalisht ka me pas një ndikim pozitiv tek fëmijët. Shumë atë mirë, gjithmonë, ana pozitive. Përshkojmë shpejt, jemi gati në fund, mirë, po përshkojmë edhe me një këngë, është Gazebo Lunatic. Jeni në frekuencat 95.2 dhe 90.8 me emisionin In Session, jemi gati në fund, në kalimit pak minuta e kemi diellzën psikologën klinike të fol për zhvillimin social dhe emocional tek fëmijët, edhe diellza po du mundohet për fund se sa ndikoj negativisht pritshmërit që prindrit i kanë, pra në marët falem për thjesht mi thonë bravo për sanet vogla, edhe nëse u mundun do shta për një test, mirë po që ka për ata prind që dojnë krit fmit mi pas pashen krit lant. Edhe jo veç në shkollë, mirë po në krit me qenë sport ma i mire, në gjithë qka. Të shirat e prindërve. Andrat të ty në të pa realizume. Ajo se qëfar ne themi janë që pritshmërit ka ndikim shumë të madhë, jo vetëm pritshmërit e prindve për fëmijët, po dhe pritshmërit tona për vitën. Mirë pa ajo se qëfar ndikon të pritshmërit të fëmijët e prindërve të fëmijët është fakti që fëmijët arrin mi lexojnë shumë mirë prindërit. Edhe prindërit e harrojnë këto. Edhe prindërit e harrojnë njerëz zakonisht shumë shpesh këto. Edhe tash nëse po marrni shembull, nëse prindi pratë e morë shembullin me nota pratë me marrë një 5 fëmija dhe kur kthehet fëmija në shpe tregon që e ka marrë 4, pavarësisht që prindi mundet mos mi thonë diçka, mirë po fytyrat i mimikat e ti janë të lecushme edhe fëmija mundet mundje jo mirë. Në anën tjetër kemi prindër shta që edhe i thotë. Nuk e pritash, po, nuk e kom prit prej teje, më ke të shpluar se një gjuhë tjetër të cilat mendon që është gjuhë nxitëse për herën e ashme, mirë po realisht indikon negativisht fëmijës për arsye se konsideron që nuk është i mjaftueshëm për prindin e vet, nuk është i mjaftueshëm për me bukur krenuar prindin e vet. Përveç pritshmërive të larta, Adelina, ndikem negativ mendoj që kanë edhe pritshmëri të ulta. Kemi prind që nuk krijon pritshmëri shumë të ulta për fëmijën edhe fëmija arrin me kuptu këto edhe konsideron sikur pse më mundu? Se jo po dhe e shen aspektin sikur kjo nuk po beson të onë, nuk po beson të aftësit e mija, nuk po beson që onë më i mija dojtë, dhe me thonë, jemi në dy situatat cilat janë të dy atë vështira, mirë po që ne duhet më pas jarë zakonisht kujtas, ajo sve që farë ju themi prenderve, është që duhet të jenë pritshmërit realiste, do të më u bazu, dhe me thonë. Së cilë prende një fëmine vetë? Po, e një fëmine vetë, një aftësi që a i ka, një farë fol me kapacitetin që fëmija ka, edhe një fëmine ti më së mirë,
prishmëri. Pra ndaj të më bazuna në të ketë prishmëri realiste dhe të mos bazohet edhe tek fëmija para prak. Do me thonë se kemi krahasime të cilat janë mes fëmijëve, në mënyrë, mes kujshive. Po, përveç mes fëmijëve edhe mes që vëllodërina mes kujshive apo mes fëmijëve së nxënësave të tjerë të klasës. Prandaj është e dhëmshme dhe kjo ndikon negativisht te fëmijët. Prandaj prind të dashur, nëse po na dëgjoni, prishmëritë sa më realiste, edhe në anën tjetër, edhe kur fëmija nuk i përmbush ato prishmëri se mundet me ndodhë një situatë ose një gjë e tillë, të paktën të kemi kujdes në mënyrën se si ne shprehemi, edhe në anën tjetër ti vlerësojnë përpjekjet, qofshin më të vogla si që përmendëm edhe më herët. Unë e puna gabim që përmena që shambull se nëse është të ngu vllauja, unë i bëj presion më shumë se prindë mi vllaut, jo motra e madhe dhe po në fakt e di kapacitetin e tim, andi kur e shoh që ai nuk mundohet, i thon pse s'po mundohesh, pse s'e ke marrë, dhe ai më thot mirë është, domethënë ai më tregon që është mirë, po gjithsesi edhe jo motra të mëdha në sinin të dëgju, mos i bëni presion. Unë kuptoj që edhe për prindrit edhe për motrën edhe për vllaun e madh dëshira për me pa tjetrin mirë është tepër e madhe, dhe më thonë edhe nëse i ka krejt pasre prap e ki, hajde pasre a ma e mirë në klasë. Zëtë ka ma mirë. Po, në zonë zi ma e mirë në klasë, ma ndër kur e zjedhe në zonë zi ma e mirë në klasë, hajde në zonë zi ma e mirë në shkollë. Po, vetë mos shërbehet në këtë formë si kur presion, se jo krejt fëmijët mund me funksionu të pas presion. Po, se mund është e kundër, ta mund me pas një efekt. Kundër efekt, po. Se mund me edhe këto a me bo në njërë shumë pozitive, do me thonë këtë pritëshmëri të madhe në thojtë ati themi që e kemi, me ja shprejnë në mënyrë tjetër ti, unë e di që ti mundesh me ja dojlë, unë e di që ti den ma shumë se që i kaq, me këthy në anë pozitive, jo në presjan, unë këta e bëj, e di që... Unë e kuptohë, Adelina, që ti e bën këtë, po vetëm për me në sëqarru. Jo, jo, po bojmë pak e kore. Po, edhe këtu në fakt, po du më nëllë tash të vlazrit edhe të këmotrat, se... Sa do ku do, edhe pse normal një familje krejt, munden me pas gjelozi, munden me pas pak edhe krasime, si që tha mos me krasu, si munden prindrit pra me nëzit mardhanje pozitive, me disflezërve dhe motrave dhe thjesht me zvoglu konfliktet që vet mosha deshte ti i cakran pak atë. Raportet janë shumë të rëndësishme, edhe raportet midis vëllezërve, motrave është një raport tjetër jashtëzakonisht i rëndësishëm, edhe prindrit mund me ndiku këtë raport, edhe duke i ulë konfliktet, duke i minimizu nështë a konfliktet, së është e pamundër me ushmoa në krejt konfliktet, së është duke keq kuptimeve që mundër me ndot. Mirë po, ajo se qëfar unë rekomandoj është fillimisht të kuptohet se nga polindin konfliktet, se në rast se polindin nga gjelozia, se njëri fëmijë konsideron që fëmija tjetër ka më shumë privilegje në familje, nëse fëmija tjetër po duhet më shumë në familje. Do të thonë, të shihet ku është bazamenti i këtyre konflikteve, po se ka diçka që po i ngjall këto konflikte, nëse janë të shpashta, edhe nëse janë të vazhdueshme në këtë formë dhe po ndikojnë funksionimin e tyre. Edhe momentin që nëse kuptohet që burimi gjithë kësaj është e raportet me prindrit, atëherë këtu dhe më thonë prindrit nështë ta duhet me pas një reflektem edhe me ndryshun dhe shta qasjen. Ajo si që faru në themë është që të mëzbëhen asë njerë krasime në mes fëmijëve, të mëzbëhen krasime asë me generatat para prake, për arsue se gjithë individ është ndryshe dhe gjithë individ përbalet ndryshe me situatat të cilat ju prezentohen. Të vlerësohet gjithë fëmijë për aftësit edhe për atë se qëfar a i ka ose atë se qëfar a jo po e ban. Në rast se prindrit të shohin që konfliktet janë vetëm si thet, janë vetëm cikrima, atëherë të punohet, të krijohen ma shumë evente në shta, të krijohen ma shumë aktivitete ku janë gjithë së bashku edhe ku kalojnë ku kualitative së bashku. Njështë që dhe fëmija të fillojnë të shohin një anë i tjetërin përvec si vlojë e motër edhe si shokë e shoqë edhe të fillojnë të ndojnë me zvete nështa edhe mendime, ndjenjat e tyre edhe të ndojnë përvojat e tyre. Qekan, Dilza, kalun shumë shpejt pra një orë, falimderit shumë që ishe pjesë e emisionit In Session, falimderit për krejt këto këshila, kanë shumë të sakta edhe besoj që se cili prind ka mujt me gjithë vetën, mirë po dhe me gjithë shumë informata, shumë falimderit. Falimderit ty, Delina, për cilë shumë energji pozitive. Falimderit shumë. Falimderit edhe juve dëgjues të Klan Kosova FM. Shihemi gjithëm të thonë, po dëgjohemi dhe shihemi në artë moshën edhe dëgjohemi javën tjetër në po këtë orar prej orës 9.